Një muaj nga hyrja në fuqi e udhëzimit administrativ për qeset e plastikës, qytetarët tashmë kanë filluar të paguajnë nga 5 deri në 10 cent për një qese. Derisa ekspertët e mjedisë dhe disa qytetarë e kanë mirëpritur këtë vendim, një pjesë e këtyre të fundit thonë se në Kosovë ende nuk janë kushtet e jetesës për të paguar qese. Një pjesë e bizneseve po implementojnë vendimin e Ministrisë së Mjedisit për qeset e disa jo. Megjithatë, të gjithë inkurajohen nga ekspertët e çështjeve mjedisore, duke i konsideruar si hap të duhur në të mirë të ambientit dhe me kosto të përballueshme. Qytetarja Safete Shala, e cila ishte duke hyrë në një market në Prishtinë, ka thënë për Kosova Press se vendimi për shitjen e qeseve është vendesim për të mos ndotur ambientin. Derisa theksoi se pagat në Kosovë janë shumë të ulta për të blerë edhe një qese. Paj vallaj, ma mirë është me konvendimi mirë, e kurse në qeset i kurse mbeturinat e rrugve, është shumë a mirë me pagu. Edhe apo mundon që Kosova i plotëson kushtet sa për me i shitë edhe qeset? Jo, si plotëson kushtet. Për me i shitë qeset si plotëson kushtet, se kemi paga shumë të vogla, edhe nuk i plotëson kushtet. Nejdat Kasrati ka thënë se ndotja e ambientit varet nga qytetarët dhe zgjidhja e kësaj situate e kërkon shitjen e qeseve. Po tash mbrojtja e ambientit e kërkon atë, se varet edhe nga ne thuaj e fare. Është i lavdishëm, po më mirë mos bëjmë fare qese, duhet me anis. Megjithatë duhet. Kryetari i Shoqatës Konsumatore, Selatin Kaçaniku, ka thënë për Kosova Press se metoda e udhëzimit administrativ nuk është konfirmuar nga qytetarët konsumator. Derisa thekson se forma më e mirë për shitjen e qeseve do të ishte rimbursimi i tyre me pagesë. Mendimet edhe mes nesh janë të ndara, kemi mendime këshillasi, por ajo që kam betet për të thënë edhe njëherë, për të përsërit, është se qytetari konsumator është prek në dignitet. Do me thonë, dikush ka menduar se me një 5 cent shne do t'jem të qetë, po ku po mbetet digniteti? Ku në kanë prek në dignitet? Në kanë prek për arsye se ne nuk kemi pas debat publik. Zëri i qytetarit konsumator nuk është dëgjuar. Pse 500 që ti ngarkohet vetëm gjepi të qytetarit konsumator të kësa pagus, gjenerus kërësor të bugjetit të shtetit, po e përsëris. Ndërsa produsit jo, ndërsa trektarit jo. Ne nuk kemi ndocit kërësor. Do të ishte mirë që brengën për mjedisit të abardhim të gjithë së bashku. Dhe më dha një pjesë produsit, një pjesë trektarit dhe një pjesë qytetarit konsumator. Dhe do të ishte mirë që të gjithë ne të marim pjesë në mbrojtjen e mjedisit në raport me qeset dhe me ambalazhet tjera, në atë mënyrë që ne të marim pjesë në pagesë, po ajo pagesë të jetë si një pagesë avansi, po që do të na kthehe me momentin që ne do t'i kthenim ambalazhet. Dhe kështu ne drejt për drejt do të kontribuonim pastrimit mjedisit të pastërt me aq sa dhe e kemi ndodhur deri më tani. Por ky 5 centi nuk garanton që ne do ta kthejmë qesën, nuk garanton që mjedisi do të pastrohet. Njohësi i mjedisit, Agram Bektashi, vendimin për shitjen e qeseve të plastikës po e cilëson si hap të duhur për mjedisin. Padyshim se masa plastike, respektivisht qeset, janë një ndotësit më të mëdhej të mjedisit jo vetëm në Kosovë, po dhe gjithë botën. Ka kohë që qeset e plastikës ka qenë si temë diskutimeve edhe në Ministrinë e Mjedisit, edhe në mesin e qytetarëve, edhe ekologjistëve, si të zgjidhet problemi i masës së madhe qeseve plastikës. Se kjo është një masë e cila është bazuar në praktikat më të mira në Evropën perëndimore. Pra kemi raste në shumë shtete ku qesa plastikës, ku shkon mini market, supermarket, pagohet. Nëse nuk e ke atë shportën tënde, atër duhet të pagot. Aje ka dy verzione. Verzionin e parë zvoglimin e qeseve të plastikës, me qenë se bëhet me pages, edhe në anën tjetër, do më thonë, e ka, se më thonë, kur zvoglot masa e plastikës, zvoglot edhe sasia mbeturinave. Gjithsesi, si procedur, si proces, në aspekt mjedisor është i qelluar, edhe mendoj se ishtë dashtë të gjitha bizneset të fillojnë ose t'i bojnë me pagesë qeset, ose me vendim qeverisë që është me vite, të fillojnë me shpëndarjen e qeseve të degradueshme. Kurse, Visar Shehu, këshilltar në Ministrinë e Mjedisit, ka treguar edhe regulat për të cilat bizneset duhet t'i përmbahen gjatë shitjeve të qeseve. Si pas udhëzimet administrativ, janë disa llojet e qeseve plastike, i bjen që deri në 25 mikrona qeset që janë të holla, një përdorimshë, po themi, ato janë të ndaluara tërësisht. Pastaj vjen qeset plastikeve 25 deri në 50 mikrona,
kjo është ajo qese e cila nuk mund të ketë logo, edhe në njëtën kohë duhet të jetë me pagesë. Pastaj vjen kategoria e tretë për kategori qeset mbi 50 mikrona plastike. Ato nuk ka nevojë për pagesë sepse janë shumë përdorishme dhe të trasha dhe nuk janë të dëmshme për ambientin. Është edhe një kategori tjetër qeset plastikes të çdo lloj mikronave, mirëpo që nuk kanë doreza. Ato do të përdoren, zakonisht përdoren për mbajtje të pembe dhe perimeve, ato nuk kanë doreza edhe ato janë përreshtume dhe nuk paguhen. Shehu ka paralajmëruar se nga java e ardhshme do të fillojnë edhe me monitorimin në bizneset. Si pas udhëzimit administrativ, janë disa lloje të qeseve plastike. I vjen që deri në 25 mikrona qeset që janë të holla, një përdorimshë, po themi, ato janë të ndaluara tërësisht. Pastaj vjen qeset plastikeve 25 deri në 50 mikrona. Kjo është ajo qese e cila nuk mund të ketë logo, edhe në njëtën kohë duhet të jetë me pagesë. Pastaj vjen kategoria e tretë për kategori qeset mbi 50 mikrona plastike. Ato nuk ka nevojë për pagesë sepse janë shumë përdorishme dhe të trasha dhe nuk janë të dëmshme për ambientin. Është edhe një kategori tjetër qeset plastikes të çdo lloj mikronave, mirëpo që nuk kanë doreza. Ato do të përdoren, zakonisht përdoren për mbajtje të pembe dhe perimeve, ato nuk kanë doreza edhe ato janë përreshtume dhe nuk paguhen. Udhëzimi administrativ i ka parapo edhe, po ashtu edhe pjesë, po ashtu edhe pjesa që e inspektoratit përkatësisht edhe e gjobave për ata që nuk e respektojnë këtë udhëzim administrativ. Ashtu si që përmendë edhe më herët, qëllimi jonë nuk është gjobimi, mirë po nëse vërejnë që nuk do të zbatohet kjo udhëzim administrativ, atëherë natyrisht pasojnë gjobat nga inspektorati i tregut. Ne gjithsesi presim, sepse edhe informatat edhe feedback-on që kemi marrë, tashmë veç ka fillu me u zbatu. Natyrisht kjo faza e parë, besoj që nga viti i orshëm do tjetë shumë e, që të shmëria do tjetë shumë e madhe. Gjithsesi une edhe për mes juve apeloj që të gjithë akterët që kanë të bëjnë me këtë sektor, duhet të respektojnë këtë udhëzim administrativ, për ndryshe pasojnë gjobat, po kësëse i përket qimit, nuk është domethënë vlerë e madhe, është vetëm 5 cent, edhe vlen vetëm për këtë pjesën e qeseve 25 deri në 50 mikrona.